Një djalë i ri nga Lezha, 31 vjeç, vjen disekim akut i aortës ascendente, në kushtet kur s'kishte asnjë familjar prezent. Dhe në vërtet neve nuk po arrinim dot të lidheshim dhe me familjarët dhe në fakt detyrohemi të futemi në kushtet e, familjari më i afërt i vetë i ati ishte larg, detyrohemi të futemi në fakt në një stres akoma më të madh sepse neve gjithsesi kishim të parën jetën e të sëmurit. I sëmuri është shëndoshë mirë, por ka qenë nga rastet më impenjative për arsye se vetë disekimi i aortës është një patologji e cila në thelb karakterizohet nga një ë fragilitet shumë i lartë i indeve të aortës ascendente, të cilën ti mund të qepesh dhe ai mund të shqepet. Ngarkesa shumë e madhe, pa diskutim, qoftë emocionale, qoftë ngarkesë fizike, aq më tepër kur themi ne Zot na fal, por praktikisht në një moshë 31 vjeç, ë gjithsesi le të themi uh, ndjeshmëria është akoma më e madhe në raport me pika po. pika. Kështu që në momentin që dalim nga, le të themi mbaron ajo faza kryesore e operacionit, praktikisht në momentin që prapë po dinim, po bëheshim gati të heqim ato kanjulat e famshme, na ndodh një çarje prapë masive. Po çarje masive e aortës praktikisht janë ngjarje të cilat janë me pasoja të menjëhershme dhe shumë të rrezikshme. Uh, unë nuk e di. Prandaj them që kardiokirurgjia është është gjithmonë çdo çdo operacion është është i vështirë, është sepse nuk e di se ai si ta përshkruaj me fjalë, le të themi ngarkesën që kishte në atë moment, në ato moment jo vetëm unë, po i gjithë ekipi.